Drejtuesi i urdhrit sovran të Maltës, Fra Mathieu Festin, ka vizituar gjatë së martës qytetin e Shkodrës. Fillimisht, ai është ndalur pranë qendrës së Maltezer në Shkodër, ku është takuar me drejtuesit më të lartë të këtij misioni, i cili ndodhet prej 20 vitesh në Shqipëri. Ndërkohë që agjenda e vizitës ka vijuar edhe me vizita pranë vendeve ku Maltezer ka ndihmuar në Shkodër. Gjatë turit të vizitave në Shkodër, Princi i Maltës është takuar edhe me kryetaren e Bashkisë së Shkodrës, Lorenz Luka, i cili ka falënderuar Fra Mathieu Festin për kontributin që shteti i Maltës ka dhënë për Shkodrën. Sepse kanë qenë me të vërtetë iniciativa që kanë përfituar kryesisht aty ku nevojat janë më problematike dhe më të njëshme, por edhe që ky fillim i marrë këtij bashkëpunimi të jetë në vazhdimësi i suksesshëm dhe me plot iniciativa të tjera që përfitojnë sa më shumë njerëz në nevojë. Nga ana tjetër, Fra Mathieu Festin është shprehur i mahnitur me ato që farë gjenë në Shkodër, por ka dhënë garancinë se ndihma do të vazhdojë. Shkodra for years, because 20 years ago we were involved. Kam shumë kohë që kam dëgjuar shumë për Shkodrën, sepse para 20 vitesh ne kishim disa persona që erdhën nga Kosova për të parë dhe për të përzgjedhur vendin. Dhe është një gjë shumë e mirë, jam shumë impresionuar nga kjo dhe do vazhdoj ta mbështes këtë punë edhe në të ardhmen, në mënyrë që të japim një kontribut të dobishëm për zhvillimet këtu. Ndërkohë, gjatë vizitës së tij në Shkodër, Fra Mathieu Festin, princi i Maltës, është ndalur në hotel Koloseu, aty ku ka qëndruar për disa orë në shoqërinë e drejtuesve dhe përfaqësuesve të misionit Maltezer në Shqipëri. Urdhri i sovran i Maltës është një institucion me selinë në Rom që ka për mision dëshminë e besimit dhe ndihmën për nevojtarët. Ato janë të fokusuar në ndihmë mjekësore dhe sociale për njerëzit në nevojë. Bashkëpunimi shtrihet në më shumë se 120 vende të botës, ndërtohet edhe Shqipëria me qendër në Shkodër.